Acho que sou que tu. Nunca zoco, babas, zilha, Twitter e telefone. Hã? Twitter, as social media. Que tá com a zilha? Aham. Já sou o Iber Mecânico. O que é dia, Bob? Zog. Ora, bel tia aqui? Este telefone, meu Bob. Telefone, tá fácil. Ah, telefone. Hitch Manuel. Vez, tomate, de paco café, ela? Zog de maguin. Zog? Qual zog de maguin, meu Bob? Se mundo quer zog de maguin. Ta thash, ali era, este telefone im, ta thash. O duxi, se tirim zog. Qëfar zogut është ai? Është telefoni, o, bab. Qështë këtë zogë kështu, bre? O, bab, ti seriosisht e ke? Që është ke punë, kur ti më duket, as nuk shef, as nuk gjënë. Ku qa zogu, ma? Ku ka zogë këtu mërë në shpi? 100 herë ta kam thënë, është telefoni, zilja e Twitterit, Twitter do me thënë cicerim, pra ne ka dhe këtë zilë e dreqit. Dhe po më burë më qëmene. Mirë, mirë. Sot është data 25 maj. Dola si gjithmonë shëtitë në park me djalin tim. Lumturin tim, gëzimin tim, frymën tim. Ai është i vogël dhe kureshtar, shikon njerëzit, shikon pemët, shikon qiellin dhe barkullohet. Ai ngriti kokën lart kur dëgjoi një cicërim dhe më pyeti: "Çfarë zogu është ai, ba?" Dhe unë ju përgjigja: "Dhe e putha, e ledhatova dhe u kënaqa me të." Pas pak ai më pyeti përsëri, dhe unë përsëri a thash, dhe përsëri e putha, e ledhatova dhe shia në sytë e ti e mrekulli. Çdo herë që vrapon të rikthehej pyeste për të njëjtën gjë: "Çfarë zogu është ai?" Më pyeti 21 herë, dhe 21 herë ju përgjigja e nuk mërzita. E putha, e ledhatova dhe u kënaqa. E shihja tek zbulon dhe magjinë e kësaj bote. Fëmija im po rritet, është kureshtar. E detyra ime është t'i tregoj çdo gjë.